Në Shqipëri, edhe javën e kaluar, e madje edhe shumë javë tjera, temë kryesore do jetë teatri. Mirë po, tani e tutje ma si gërmadhat e ti, do me thanë jo si teatri që mund të shpëtonte, jo si teatri ku kishte shprese, do mbetet një kujtes, do mbetet një pjesë e mbëmenjes për të shkurën tonë, për kulturën tonë, për artin shqiptarë, po si diçka që e rënuan shqiptarët që base edhe që më shpejt të harrojmë se cila ka qenë ajo e kaluar e jonë. Dhe, ndoshta do ishte mirë që tani të gjithë shqiptarët të shkojnë të ato gërmadha edhe të shtrojnë një pyetje. Se si guxon ajo të ndodhë? Mbasi edhe të marrën përgjigje se çfarë është duke u ndodhur shqiptarëve të Shqipërisë. Sa i përket përgjigjes se si guxojnë dikush ta bëj atë, edhe në mbrëmje të del në TV ekran për shembull, të merr një copë muri të atij teatri, edhe të del si ndonjë vrasës që ta zam ka vrarë ndonjënin edhe del tash i shpjegon se atë ka vrarë shkaku se mbas disa muajsh ai do të mund të kishte edhe infart. Pra, tani njerëzit duhet të shkojnë shqiptarë, duhet shqiptarët të shkojnë te ato gërmadha dhe të shtrojnë një pyetje të logjikshme. Si guxuan ta rënojnë atë teatr? Sepse ajo të kishte qenë edhe një stall derrash, edhe sikur unë, edhe disa derraxhin tjerë ta zam të kishin qef që ta ruajnë kujtimin për pararsit e tyre se si dikur i kanë ruajë derrat, prap ai pushtetar do të numëronte deri në 10, a ta rënoj, a mos ta rënoj, apo në mos më shumë, do e runte hati atyre 10 vetëve që mendojnë se ajo ka të bëj me traditën e tyre, me të shkuarën e tyre, edhe atë të tërë një kolektiviteti. Pra mbetet pyetja, si guxuan atë ta bëjnë? Guxuan sepse në shoqëritë shqiptare nuk ekziston përgjegjësi, e institucioni përgjegjësi nuk ekziston. Pra guxuan sepse nuk kanë frikë as popull, as zot, as ligj, as kurgja. Guxuan sepse në Shqipëri ligji vlen vetëm për qytetarët, nuk vlen për pushtetarët. Guxuan sepse pushtetari del dhe veprën e vetë arsyeton në ekranin televiziv, ndërkaq qytetari aktin e vetë të dyshuar si kriminal e arsyeton në gjykatë. Kjo nuk i ndodh politikanit. Andaj edhe guxuan. Pastaj guxuan edhe për diçka tjetër. Se në Shqipëri bëjnë zhurmë ato që flasin shumë e nuk tregojnë kur gjë, a heshtin ata që duhet të thënë diçka, mirë po nuk guxojnë. Ose nuk guxojnë, ose shkaku se në Shqipëri jeta e njeriut është më e zhvlerësuara, më e lira. Pastaj, atje njeriu është më i liri për ta blerë. Dhe në fund fundit guxuan, sepse në Shqipëri prej moti çdo gjë vlerësohet nëpërmjet klikimeve. Domethënë, dhe në një vend ku çdo gjë vlerësohet të përmjet klikimeve, gjithsesi se do bini në duart e një kryeministri i cili kabinet e ka Facebookun, edhe që nuk ka kontakt me realitetin, i cili nuk ka ndjeshmëri. Pastaj të kërkosh ndjeshmëri nga rilindasit e piktorit, është sikur nga ai që nuk ka turp të kërkosh ndërgjegje. Dhe kështu që janë ndërlidhë në Shqipëri shumë gjëra. Në Shqipëri, mandej, besoj, më duket, apo base edhe e kam gabim, në mënyrë shumë shkollareske, mund të shojmë se si lindin e si ndërtohen diktatorët. Mirë po, diktatorët e internetit janë krejt më ndryshe nga ata të dikurshmit. Ata të dikurshmit ndërtoheshin me heshtjen tonë. Ta rriten nga zhurma jonë, ku ma nuk dihet kush çfarë thot, kush çfarë flet. Dhe a keni vërejt, ta një teatri u rënua, po zhurma është ma e madhe lidhur me teatrin. Ende diskutojnë ata që e mbrojnë rënimin e teatrit edhe këta që donin teatri mos rënohet. Kështu që më në fund nuk do të merret vesh se çka donin njënin tjetër dhe çka donin këtë, çka duhet këto të dytët. Dhe shkurt, në fund ne edhe do harrojmë që ka ekzistuar ai teatër. Mirë po, mirë po. Unë besoj se vjen një gjeneratë e re, e cila do e kuptoj një gjë. Që Shqipëria kur nuk ka dalë nga komunizmi. Që Shqipëria ende jeton komunizmin më primitiv, sepse komunizmi nuk është shumë parti.
sepse demokracia nuk është shumë parti, po me mendësi partijake. Demokracia është krejt diçka tjetër. Demokracia është të dëgjohet, të mbrohet interese edhe i pakicës. Nuk është demokracia atë që thot piktori. Ajo është enverizëm, edhe enverizmi mbi çka qëndronte. Unë jam partia, unë vendosi. Do me thonë, nuk vendos shteti, po vendos partia. Nuk është i rëndësishëm shteti, po është i rëndësishme çfarë vendos partia. Dhe nëse partia vendos, shumicë, partia më e madhe vendos, që ky popull nuk duhet të ketë asnjë objekt kulturor nga e shkura. Nëse partia vendos që të rënohen gjitha xhamit, kishat, çdo gjë që është primitive, siç vendosi Xhaxhi Enver, atëherë neve na ndodh kjo. Andaj, Shqipëria një ditë e ma parë duhet të braktis komunizmin. Se nëse nuk e braktis komunizmin, ajo do jetë aty ku ndodhet sot, në një enverizëm të kohës së internetit. Kosova është në pritje. Kosova pretë se çka do vendosë gjykata kushtetuese, lidhur me dekretin e presidentit. Kosova është mësuar të pretë, se Kosova në kohën e socializmit pritte nga një kongres në tjetër, një kongres të Partisë Komuniste Jugoslave, që sa do të lirojnë apo do të shtëngojnë shqiptarin e Jugoslavisë. Kosova, edhe pasi u shbë Jugoslavia, pritte çdo tazam, kujtohet atë që ka vitet e 91 deri 95, pritëshim çdo të premte, në cilat mbante takim me gazetarët, kryetari LDK-së atërshëm, edhe kryetari Shoqatës e Shkrimtarëve, pastaj edhe prezidenti historik i Kosovës, që të premte mbante nga një takim me gazetarët, ku thuaj se e thoshte të njëjtën fjali, se Kosova është në gjitha agendat e ndërkombëtarve. Kosova pastaj pritte çfarë do ndodhe me luftrat në ish Jugoslavin, duke shpresuar se ajo do i shpëtoj luftës, se do njëni do vita shpëtoj. Që në fund të kuptoj se pa e shpëtuar vetë vetën, as kush nuk vjen të shpëtoj, edhe kështu ndodhe ajo që ndodhe, 99-ën edhe Kosova u qlirua. Mirë po, Kosova pas gjithë kësaj, harroi se duhet të mbrosh lirinë, se duhet të investosh për lirinë, se duhet të dish të bësh shtetë. Dhe ndoshta këtu, e kam thënë shpesh herë, Kosova harroi se edhe për këtë, se edhe tjerët edhe këtu të damtojnë, nuk të lejojnë letë të bësh shtetë, asnjëni nuk i gëzoi shtetëbërjes së Kosovës. Edhe ç'është më tragjike, kishte edhe qarqe shqiptare që nuk i gëzoheshin kësaj shtetëbërje. Këtë forcim, mandje edhe sot ju e keni, ju sot e keni ndjenjen për shembull që jo vetëm se piktori e deshqiptarizon Shqiptarin, duke ja rënuar objektet e kulturës, thuaj se njësoj si Vučići që e deshqiptarizon në luginën e Preshevës, po ju në njerë keni përshtypje se piktori është me interesuar që Serbia të ketë dalje në detë në Durrës, se sa Kosova të ketë dalje në detë në Shëngjin. Edhe kështu që një Kosovë e tillë normalisht që e ka shumë e më vështirë të forcoj themelet e shtetëbërjes. Dhe sot, në Kosovë presin, kryesisht tre veta janë më të interesuar për vendimin e gjykatës kushtetuese. Është kryetari vetëvendosjes dhe kryeministri aktual i Kosovës, është kryetari i lidhjes demokratike dhe është presidenti i Kosovës. Dhe tani, gjithë këta ndryshe e kanë të ndryshme, besoj se ndryshe e pëshiojnë pritje. Kryeministri në detyr i Kosovës e jeton në një kosisht edhe vetmin e vetë, sepse atë të gjithë e braktisën. Dhe tani normalishtohet një pytje e logikshme, sepse thonë, kur të gjithë të braktisin, duhet të pysësh vetën mos valje gabim. Edhe duhet të ashtë shtruar pytje logike, se pse aqë letë të gjithë e braktisën kryeministrin në detyrë. Si pas meje, nuk pretendoj se jam pronari të vërtetës, po më duket se kryeministri aktual i Kosovës është pak trishtues për të tjerët. Sepse në Kosovë, për shtetësit e Kosovës, nuk janë mësuar të kenë për balë vetës burshtetës pa hipoteka.
që të mos jetë hajdut, që mos t'i thuash që ke keq përdor pozitën. Ata janë mësuar që gjithmonë të kenë donjenin që mund shumë lehtë ta shantazhosh. Që sa herë që ai kërkon diçka prej teje, ti ja nxjerr të kaluarën edhe i thuash që unë e di kush ke qenë. Kur ke qenë hajdut. Dhe kështu që të gjithë u larguan. Tash të shtohet edhe një pyetje edhe më e madhe. Si është e mundur që edhe një pjesë ata tash të quhurtve opinionist janë kundër edhe një pjesë mediave janë kundër kryeministit aktual. Janë sepse kjo është ajo kasta e kompromituar që u grumbullua rreth kryetarit të LDK-s. Sepse aty ata i gjetën njeriu pikë parë në krye të partisë si vetvetja, që din të jetojnë nga vetëm nga politika, i cili tash i mban llogarit, ata janë njerëz të cilët edhe haxhimet për varrimin e tyre, dhe ashtu zoti le të jetojnë nga 200 vjet, mirëpo ata duan që edhe haxhimet e varrimit t'u paguajë shteti. Ata nuk duan, ku gjatë të investojnë për Kosovën. Ata mendojnë se duhet të marrën për Kosovën. Dhe në fund atje e keni ju presidentin, i cili ka mendësinë e mercenarit, i cili thotë kështu, unë u asolla ty në Lirinë, unë e nënshkruajta deklaratën për pavarësi, unë bana këto bisedime, unë do i bëj të gjitha derisa të jem gjallë. Edhe ju rreth me mundeve të vdisni, po unë duhet të mbjetoj politikisht. Edhe në këtë situatë, unë mendoj se Kosova pret tashti, a do jetë, a do shkoj në zgjedhje të arshme, ku edhe njëherë shpresa rinore do mundohet ta zaptoj teritorin e vetë që i takon, apo do të dërzohet për para bushtetasve të cilët din të sundojnë Kosovën, por nuk din asaj të shërben, edhe që i të merroj e vërteta, se atje erdhi vetë vendosja në pushtet, e cila don të shërbej Kosovës, e jo partis, e cila nuk don të sundoj popullin, po don të shërbej popullin. Këtë nuk e kanë pa politikanët të ardhur nga ish Jugoslavia, si që është kryetari LDK-s, që i ka shërbyer, që i ka ndërtuar, edhe Jugoslavin, edhe Serbinë e Miloševićit, i ndërtoj të gjitha, në vërtet gjitha u rënuan. Dhe për atë rënimi edhe ndërtimi është gjë e njëjtë, kryesorja ai të mbijetoj. Në Maqedoni, ngjarje është një pllak deri te e cilës mund të arrin shqiptarët. Bëhet fjalë prapë për pllakën që është e vendosur të shtëpia e lindjes e nën Terezës, atë rrethës se cilës plak tani, si pas kryetarit të qytetit, një kompanie pa njohur, pas ka mbjellur kulos dhe lule, e të cilat shqiptarët nuk guxojnë ta shkelin që të shkojnë të vënë lule mbi atë plak. Tani, që tjetë situata dhe maj komplikuar. Atë tokë, ku ndodhet plaka përkujtimore e shtëpisë e lindjes së nën Terezës, dhe tani ky park që e kultivu ka një firmë cilë nuk e din kërkush cila është, e ka blerë një biznesmen shqiptar. Dhe tani çfarë bën kryetari i qytetit të Shkupit? Ate që e kanë bërë gjithmonë komunistët në Jugoslavi, në Maqedoni, edhe këta të sotmit që për ndryshe quhen demokratë. Gjithmonë ata kur nuk kanë mund ta zgjidhin një problem me ndonjë shqiptar, ato i kanë ndërsyer shqiptarët tjerë. Edhe në këtë rast, ata kanë problem me pronarin që e ka ble atë tokë ku dikur është ndodhur shtëpia e nën Terezës. Dhe kanë problem të madh se i kanë ngrënë paret, edhe ajo tokë është shit aqsa që s'mund të imaginosh, flitet për 1.600.000 euro metja katror. Do me thanë, ato i tani i kanë ngrënë paret, edhe qarë bëjnë tashti, bëjnë loj. Shqiptarve tjeru andalojnë të afrohen deri te plakat e shtëpisë nën Terezës, që këta të revoltohen, edhe ajtë thot shini, tani gjithë problemi është pëse shqiptari tjetër e ka blej këtë tokë. Do me thanë, s'qen ka problem, pëse ai krye bashkiaku i Shkupit, për shembull, nuk i siguron, nuk e mbron atë vend të shenjtë për ne shqiptarët, do me thanë shtëpinë e nën Terezës, pa i tani i nxit shqiptarët kundër shqiptarit, që ne, shqiptarët e Shkupit, ta zgjidhim problemin si do bëhet me atë tokë.
atë do realizohet ajo që ka premtuar publikisht kryetari i Shkupit, se deri sa atje mund, nuk mund shqiptari aty tjetë pronari asaj toke, apo do jetë, apo do ja marrin atë tokë aty. Do me thamë, po, këtë problem do në të zgjidhaj në përmjet ne shqiptarve, duke ne tani, ne shqiptarët e Shkupit duhet të grindemi me biznismenin e Tiranës i cili e ka ble këtë tokë. A përndryshe, t'ua them këtë, atë që e kam përsërit shpesher, fytyra e një qyteti, fytyra e një hapsire geografike, janë grehinat. Grehinat janë në shkrim i kohës. Andaj, aty në qendër janë rënuar të gjitha grehinat që dëshmonin se qendra e Shkupit gjithmonë ka qenë e shqiptarve, dhe jo vetëm ajo. Se aty ku sot ndodhet pllaka e shtëpisë Nën Terezës, në vërtet ndodhej dikur lagjeja e shqiptarve katolik, një ndër lagjet më të rëndësishme shqiptare në Shkup. Përballë asaj, ndodhej xhamia më e bukur në Ballkan, përballë kësaj lagje që quhej Burmali Xhamia, të cilat u rrafshtuan me tokën. Dhe tani një histori lidhur me xhamin edhe lagjen e katolikëve shqiptarë. Në vitin 1925, kur sërbët donin të rënojnë xhamin, Burmali xhamin, të vetmit që u quen në mbrojtje të saj, ishin klerikët katolik shqiptar. Dhe kur një gazetar serb i pyet, thë të shështë kjo, që keni ju të krishterët të mbroni xhamin, Burmali xhamin, ata ja japin këtë përgjigje, thonë, ajo është faltoria e vlezërve tanë shqiptar. Mirë po, të ngratët nuk ja dolen të mbrojnë dhe sërbët e rafshuan me tokë dhe aty ndërtuan shtëpinë e oficerëve. Për fat të keq, edhe ne shqiptarët musliman të sotëm nuk ja dolem të mbrojmë as tokën ku dikur ka qenë shtëpia e Nën Terezës. Nuk ja dolem as aq sa ta detyrojmë këtë shtetë që aty të ndërtoj muzeun për shenjtoren të Nën Tereza. Ata çfarë bën? Nuk e ndërtuan aty, po e ndërtuan 200-300 metra më poshtë ku nuk shihet edhe ku ma nuk është në qendër të qytetit. Pse e bën këtë? E bën këtë se ne kishim pushtetar që çdo gjë shitnin, që nuk ishin me mendësi lart të asaj të piktorit. Se çdo gjë shini, derisa kemi ne bushtetës që mund t'i shesin edhe varrët të parëve tanë, ne nuk do të kemi edhe neve, do të na shlyejnë bëmendjen. Dal nga dal, cop nga një cop, që tani aty nuk na lejon të arrim deri te pllaka përkujdimore. Një ditë do e nxjerrin edhe pllakën dhe do vinë gjeneratat që vështirë do e mban mend se aty ka qenë shtëpia e Nën Terezës. Andaj, ne, ose do mësojmë një gjë, që ka një interes që është më larg interesit ton personal, se ka diçka që nuk duhet ne ta shohim vetëm nëpërmjet asaj se a kam unë mirë dhe a kam unë xhepin plot, se a kemi mbëmendjen plot dhe se a kemi vetën plot për të përbashkëtën, për atë se teatri në Tiranë që është rënuar teatri im shqiptar, se shtëpia e Nën Terezës këtu është shtëpia e shqiptarisë, se shtëpia e kongresit në manastir është shtëpia e gjithë shqiptarëve, se ne shqiptarët e Maqedonisë, pse edhe jemi aq të prekur kur ndodh rënimi i teatrit, se ne shpresonim se Shqipëria do bëhet shtet që do kujdeset për shtëpinë e kongresit në manastir, se do kujdeset edhe për shtëpinë e Nën Terezës, se do kujdeset edhe për objektet e kulturës shqiptare në Luginë të Preshevës. Ne s'mund ta paramendonim se Shqipëria do ketë bushtetas që do e kishin shit edhe alfabetin e gjuhës shqipe, do e kishin shit edhe plisin shqiptar, të cilët aq do të na modernizonin sa do të na çonin gjithë që të tërprohemi pse të parët tonë kanë mbajt tirqi, pse nuk kanë dalë me tanga. Edhe kështu është kur një popull lejon që bushtetasit t'i vinë culak, edhe mandej ai pushtetas normalisht që donë të cilakos dhe të zhvesh prej çdo gjaje që ti e konsideron të vlefshme. Një lajm që më bëni përshtypje kaloi thuajse kështu, thuajse nuk është kjo. Ja, kishte të bëjë me atë se Serbia do t'i hap kufit me të gjithë fqinjtë e vet, edhe atë nuk do të kërkoj asnjë vërtetim se a je i smur apo je i shëndosh sa i përket koronavirusit. Dhe pati
aty disa reagime lidhur me atë që si është e mundur që në këtë kohë, kur rregull ekziston rreziku prej koronavirusit, shtetet tjera hapin kufit. A kufit shqiptar gjithnjë më shumë blindohen edhe mbyllen. Është e mundur edhe për një arsye shumë të thjeshtë, se bushteta si tanë të Shqipërive tonë shetisin lirëshëm. Dhe ata nuk e kanë hallin tonë, që ne mund të vdesim përmalluar për familjarin tonë në Kosovë apo në Shqipëri, që ne mund të vizitojmë mikun tonë në Tiranë apo në Prishtinë. Ata mandej, aqë abdalejnë janë sa që nuk e kuptojnë, se në Kosovë e në Shqipëri nuk janë të malzuar të shkojnë Maqedonët, jemi të malzuar ne Shqiptarët, sepse në Kosovë e në Shqipëri, monumentet e atjeshme nuk janë të malzuar të vizitojnë Maqedonët, si kur nuk do të ishin shkua këta në Kruj, të vizitojnë në Krujën, apo të trimat ton të UÇK-s në Kosovë. Po duam të shkojmë ne shqiptarët. Po këto abdallenë që janë dhënë aq që e njohin vetëm ngjyrën e dollarit e të erës, aq nuk e kuptojnë saqë se nëse dikush nuk don që ne të komunikojmë, janë gjithë shtetet fqinje. Dhe se është absurde që ne, shqiptarët të Maqedonisë, për shembull, më lehtë ta kemi të shkojmë në Serbi se sa në Shqipëri. Kjo mund t'i ndodhë vetëm, me të vërtet, vetëm neve. Nuk themë që jemi populli vetëm që kjo në ndodhë, se e di që ka popu edhe ma tragik se ne. Unë nuk jam nga ta që gjdo gjaj shpallit tonën, si të veçanë, që vetëm ne këtë lejëm. Jo, ka popu tjerë që janë edhe më ndëregjët keqje se ne. Po, të kesh dy Shqipëri, të kesh një Kosovë, një Maqedoni, që shtiren, që ulodhen duke u shpallur si gardian të shqiptarëve jashtë. E të mos e kuptosh më elementaren, se një popull boshtin e vetë kurizor e dëshmon në përmjet asaj, se sa din të mbroj atunazën e jashme, periferin e vetë. Do me thënë, një popull e dëshmon boshtin e vetë kurizor në përmjet asaj, sa e mbron manastirin, sa e mbron luginën e Preshevës, sa e mbron Mitrovicën, sa e mbron shqiptarët e Malit të Zi, jo se sa rënon teatrë në Tiranë. Edhe kur jemi të teatrë, të përmendi edhe këtë. I dëgjova 2-3 herë edhe kryeministrin e Shqipërisë, edhe kryebashkiakun e Tiranës si e morën si shembull të keq ndërtimin e teatrit në Shkup. Janë aq të paturpshëm, janë aq gënjeshtar saqë nuk e treguan një gjë. Teatri për cilën ata flasin është teatri i tetë që ndërtohet në Shkup. A në ndërkohë nuk është rënuar asnjë teatr. Andaj, aq paturpshëm gënjen. Aqë, kur dalin në ekran, e dini që është më ofenduese për mua. Si është e mundur të besojnë se gjitha ata njerëzit që atje janë ulur në përshtëpitë e veta, shiqojnë, apo e përcjellin deklaratën e tyre, janë aqë abdallen, aqë pa informuar, sa mos ta dinë edhe këtë dëdhanë, se në Shkup nuk është rënuar asnjë teatr, se teatri që është barok në një stil çuditshëm, që vetëm të regjimi i kaluar mund të trillonte atë, është e vërtet që është kiç, që është qesharak. Mirë po është teatri i tetë. Ata nuk thanë do e rënojmë këtë teatrin që ka 50 vjet apo 80 vjet për të ndërtuar një të ri. Po ata thanë do e ndërtojmë edhe një të ri. Edhe këtu dallon ndërtuesi, edhe kur është abdall, po që don të ndërtoj diçka për popullin e vet, edhe idioti që don vetëm të prish. Tani arrim te pyetjet. Bashkimi Osmani më ka shtuar një pyetje që është shumë me vend edhe që dom një shpjegim mbas të asaj që unë mendoj. Pyet se tani para zgjedhjeve, se do të vinë zgjedhjet parlamentare në Maqedoni, pse partitë shqiptare nuk bashkohen edhe që të korrin një fitore më të madhe. Do me thonë, pse nuk shkojnë bashkë, po pse disa parti. Njëherë, duhet shpjeguar diçka. U dëshmua se sa ma e fort është partia, edhe atë jo vetëm në Maqedoni, po gjdo kun të Shqiptaria, u dëshmua se sa ma të fort e në partia, aqë ma të dopte e në Shqipërit tona, dhe aqë ma i dopët është populli, mendoj si faktor politik. Ne kishim, bas 2001-shës, ne kishim BDI-n që kishte diku 20 e diçka.
mos gaboj deputet. Mirë po, shqiptarët kur nuk kanë qenë më dobët, më pa ndikim politik se sa në kohën e BDI-s. Pse? Sepse partitë shqiptare bëjnë aliancat të përkohshme njëna me tjetën. Aliancat të përjetshme i kanë me partnerët Maqedonas. Sepse partitë shqiptare kanë vetëm një koncept politik si të vinë në pushtet. Dhe ata çfarë ja pranuan palës shqiptare, palës Maqedonase, sepse ata nuk mund, këto partitë shqiptare nuk mund të vinë në pushtet pa përkrahjen e një, edhe pa simpatinë e një parti, të një partie Maqedonase. Andaj, edhe partitë shqiptare në Maqedoni më shumë lodhen të jenë, të kenë kontakte të mira dhe relacionet të mira me partitë Maqedonase sa me partitë shqiptare. Dhe do një dëshmi për këtë. Në zgjedhjet e kaluara vendore, kur BDI-si ishte shkruar që të mos merë asë një komunë, ajo qërë bëri? Bëri aliancë me LSDM-në Maqedonase. Edhe këj krye ministri që ta shpëtoj, se matë mirë që ata sënë gjenë, sepse nëse nuk e dini, të tene edhe ka një shmeje thonë, kryesia e BDI-së është vlerë nacionale Maqedonase, jo shqiptare, sepse kur së ndo gjenë këto vazal të asaj kategorie. Edhe qërë bëni Zaevi si kryeministër dhe doli në Tetov për krahje kandidaten e bile dolën edhe vrasës të dikurshëm të shqiptarëve si ai Lube, ku ta diun ish ministra të punëve të mbreshme. U angazhuan gjithë potenciali Maqedonas, u angazhuan ta shpëtoj BDI-n. Pse? Sepse e kuptuan, sa ma e fort BDI-a, aq ma të dobët shqiptarët. Dhe kjo dëshmua edhe jashtë edhe në Shqipëri tjera tona, sa më të forte, a keni vërejt, sa më të forte e në partit, aq më të dobë të shteti. Pse? Se ne ndërtojmë shoqëri partijake. Ne nuk ndërtojmë shtetë, për fat të keqë. Dhe ka edhe një pyetje tani, që është pak e personalizuar, po nejse, do të më lejoni pak të mirë. Një nga njekësit e faqes time, më pyet, më thëtë kështu, pse thëtë në Maqedoni nuk je prezent në përmendja, aqë sa në Shqipëri, për shëmëllë në Kosovë. Një nuk është deri krejtësisht ashtu, po ka pak të vërtetë, se këtu edhe unë shpesh më kanë shtruar këtë pytje, sepse në një farë mënyre mediat në Maqedoni, në gjurë Shqipe në Maqedoni më ignorojnë, edhe unë nga që i dua shqiptarë të Maqedonit më shumë se gjithë të tjerët, them, ka një arsye shumë të logjikshme për mu. Mbase unë nuk i plotësoj standardet që i kanë mediat në gjurë Shqipe në Maqedoni. Do me thanë, standardet e medjave në gjuhën Shqipe në Maqedoni janë ma të larta se ato në Kosovë e në Shqipëri. Shpjegim tjetër s'mund të gjej. Mirë po, unë jetoj në paqe me gjithë medjat, jo vetëm në gjuhën Shqipe në Maqedoni, po edhe me të tjerat. Edhe, përçanesh me këto të tjerat, kemi ban një marveshtje kështu të heshtë, që ato mos të regojtë se unë si plotësoj standardet e tyre, e unë nuk ankohem. Se ka diçka në këtë, unë do t'ja të shpalos të ashtë edhe një sekret. Unë e kam vështirë të botoj edhe të gazeta Lajmi, që e drejtojnë 2.000 të mi, për shumë. Unë e kam vështirë të botoj edhe në Almakos, në portalin Almakos, që e drejtojnë 2.000 të mi, sepse edhe ata shpesh më thonë, ne do se lederizojmi me kolegët tanë në Maqedoni dhe nuk duam as ne të zbresim standardin aty ku qëndron ti.